keni qenë dy gjimnazist të shkujdesur, adoleshent. Ka qenë koha kur me fjalën që the pa përpara e Picasso yllkën. Si të doli përpara syve dhe si ndodhi ajo kimia në atë moment? Fillosh ti? Me që unë i dola për parasy i Astritit, atë i takon këti flasë, unë i asdura rrugën. Bukur. Ka qenë një moment, unë isha në vit 4 të shkollës mesme, në gjimnaz, kjo sa po kishtë filluar gjimnazin vit i parë, dhe aty, mos ta them atë fjallin e madhe dashurinë që kim të parë, mirë po ishte diçka që ndjeja. Dhe pas asaj kohë, fillova të interesohem, një qikë me shumë morave se edhe është për një familje artistësh që këndojnë, të më thonë kishte edhe talentin. Unë në atë kohë vetëm kisha vendosur të studioj në Akademinë e Muzikës. Dhe pas asaj gjeti personin e duhur për t'ia kënduar këngën e parë. Dhe ashtu një rrugë dy punë, vazhdoj kontakti më shpesh. Pastaj ishte lufta në Kosovë, siç di, në atë botë u shkputën kontaktet, domethënë thjesht nuk dishim asnjëri pas asnjë tjetrin. Dhe pas luftës, filluam intensivisht të njoftohemi, të rrim, të qëndrojmë së bashku. Dhe momenti parë ka qenë, kemi konkuruar së bashku me një festival, po parë se të arrim të festivali, desha të them një gjë. Kemi pikasur një tekst të Irma Kurtit, për më duket, po. Që titulli asaj këngës, një këngë që ka këndu Ylka me një festival të Kosovës, quhej Jetoj që të vdes me ty. Ose bukur. Dhe që ai tekst ashtu fillum të krijojmë bashkë melodinë, të ushtrojmë nga çik, nga një çik dhe ashtu jetoj që të vdes me ty, neve në fund të bëm bashkë të dy. Që kjo ishte një marrëdhënie e cila lindi për asaj këngë, po sigurisht duke pas edhe predispozita më parë dhe që tani me tutje vazhdon me këngë dhe vazhdon me dashurinë.